Gjendemi në një situatë të tillë. Kjo këtu që ju shihni është një vijë. Një vijë që na ndan në çdo linjë mendimi tonin me ndonjë tjetri. Andaj, kjo vijë ka një rëndësi të të veçantë në jetën tonë. Gjithmonë për ata që e kanë dhe e ndërtojnë këtë vijë. Pra, kjo vijë këtu në rastin e temës tonë na bën të shohim situatën në këtë formë. Në një anë kemi profesorat e nderuar të Akademisë së Shkencës dhe të Studimeve Albanologjike që kanë ndezur një debat së fundmi në media për mbylljen e asës. Ndërsa në anën tjetër kemi profesionistët e lirë që duan gjuhën, kombin dhe identitetin ku bëjnë një punë kërkimore deri në hallkat e asaj shkencore për etimologjinë e gjuhës shqipe. Gjithë këtë kontribut kaq të vyer për të zbërthyer gjuhën që unë dhe ti flasim. Duke qenë në këtë pozicion ku jam, në fije të Perit, po shtroj një pyetje të thjeshtë. A duhet mbyllur Akademia e Studimeve Albanologjike? Nuk mund të pranoj që ka ardhur koha të mbyllim një institucion i cili i shërben jo vetëm njohjes, po edhe vizionit që duhet të ketë shkenca në shërbim të së ardhmes. Në këtë kuptim unë them që Le ta pranojmë nevojnë për reformim edhe në riorganizimin e këtyre dy institucioneve, të cilët kanë dhënë kontributet e tyre, dhe unë shpresoj që duke u reformuar, ata do t'japin edhe më tepër. Që Shqipëria sot, më tepër se kur, ka nevojë për të dekodifikuar, transkriptuar, përkthyer, pa fund që janë artefakte që zbulohen. Shkenca sot tona, albanologjia, është një inkuizicion. Këte them me bindje të plot. Kur them kështu, them që mua nuk me lejojnë të futem fizikisht në Akademinë e Studimeve Albanologjike. E kam të pa mundur të futem, sepse të gjithë rojet, do të këndëm fotografin tim e thonë, Zoti Dalipaj, ne kemi urdhër që ju të mos futeni këtu. Të gjithë ata që janë atje, janë elementa agenturës greke dhe serbe. Që të gjithë? Që të gjithë ata që janë... Nuk ka shqiptarë të brenda? Atje ka vle, ka dhe shqiptarë të shqitur. Të shqitë shqiptarë, nuk... Ka ndonë dhe njërë gjenë Shqipëri të shqitë shqiptarë? Mire, vazhdo. Vazhdo me teorinë tënde. A, teoria, teoria. Ky është i gjithë problemi. Disa me teori, disa pa teori. Por, cila është teoria apo praktika ku mbështetet një etimolog? Shiko, unë kam studiuar anglisht edhe them në shtrimet e mia në librin në hyrjen e librit si të rrokim helenishtën, presje, latinishtën, anglishtën, pika, gjermanisht, spanjisht, romanisht, me gegnishtën. Dhe aty më shkoi në mendje katër shpjegje. Më shkuam më erdhën nga lart. Ti mund të qeshësh, më erdhën nga lart. Që po të heqë rrokën e katër, të tretë, të dytë, edhe i vura rejon ti rrokja e parë e shipes nuk ekzistonte në gjuhën tuaj. Nuk ekzistonte. Qëse kam tavolin, që është tabula, table, fjala tavë është në Shqipë. Po fjala në tavë, ishe ke qepi i faraonit, dhe ku vjen e gjyptologu, edhe to dua një gjëllë të vendit të dajin e Elbasani, e tha e tavë kosi. Dhe gjeti fjala në tavë, gjeti dhe fjala në kosë, që e lidhë me gjyën Shqipë. Pra fjala tavë, që kjo tava, tavula, tavula, etjera, është fjala një rokë Shqipë që nuk existon. Existon tavolin, existon tabula, existon table, por nuk existon një rokë. Fjala principat, ekziston fjala pri në Shqip. Pri. Pasaj ka i prina në greqisht fjalë institucionale, ku krushku i tretë i thot krushku të parë, ec ti para na pri ne për të shkuar në te krushku. Në zbulimin tjetër është dy rokje të një rokshe të Shqipes, ku i merë gjuve uaj, bëj një të përbër të gjuve të gjermanisht, bëj grabe, bëj dhe grop. Ne kemi përdorur graben në gjeologji për graben gje e ullët, gje grop, graben, be groben, a i që bën varin, quhet be groben e, në gjemanisht, shprehen është fjarë shqipe, shprehu, edhe shprehen dojqe, a pleti gjemanisht, pra jam pa fund, dy fjarë shqipe së të thjeshta, këte e thot dhe i mali zhej. Shpika të papesh e zhej, po unë aplikova, e zbërtheva, që fjallët e Shqipës janë operatorët lirë. Qofse unë e kam fjallën një fjallë dhe unë e kam 20 kuptime, men, i thonë mendjes. Mendoj, mendim, mend, mentality, mental, pra, po mend, me mend, fjalla bazë është mend.
Pasaj, mentality, mentalitet, mendime, unë e kam emër, e kam biemër, mendoj, e kam folje, a i nuk e ka. Në parashtesë, a i nuk e ka, a i nuk e ka, a i ka vedhëm mentali, ky, anglishtja, gjermanishtja, nuk e ka, unë e kam fjallën me 20 kuptime, e kam folje, e kam biemër, i menduar, e kam emër, njeriu, mendim. Thëshë, pse janë ndërtuara fjallët në këtë formë? Pra ishte kureshtja ajo, kurioziteti që ju shtyu te kjo. Diçka fjalët pse janë krijuar në këtë formë? Ju me çfarë punë keni pasi marr para se merresh me kjo? Unë faktikisht mbarova shkollën e lartë ushtarake për oficer ndërlidhje, kupton? E kupton? E kupton? Edhe gjithmonë bëhet debat me grekët, u thosha pse kjo fjalë është kështu, pse kjo kështu. Populli thjesht thoshin ku dim gjëna thoshin, ashtu i thon. Po shikoja edhe etimologët grek me fjalë librat etimologjisë greke. Nuk jepnin shpjegime. Me i fjallë, ata bëjnë me i fjallë një shpjegim si që bënë gjusia zyrtare jona, me i fjallë krasin fjallësh. Po këta të tamë të thonë që fjalla udhë për shëmu ka ardhur nga odhos e greqishtës tonë. Edhe me i fjallë që në është e marrë nga greket. Unë arritën një përfundim që nbi 90% e gjithë fjallëve bazike kanë në përdorim djelin, dritën, dhe vetit e djelit dhe dritës. 90% e fjallëve Shqip? Mbi 90%. Nga... Jo Shqip, gjithë botën. Të gjithë botës? Gjithë botës. Kur zbulohet një statuj që është bërë para 2500 vjetëve, ajo përbën lajmë. Edhe kur zbulohet një fjallë, e cila është krijuar në basë 4000 vjetë për para, dhe zbulohet, ajo shkakton një loj treqje, një loj kënajsie, që njeriu mëson një se si është ndërtuar diçka nga njerëzit në një kohë shumë të shtyrë. Ne dim që ajo që është e mistershme të tërheqë më shumë. Dhe gjua në fakt është një produkt në përdorim, është njësoj si ato ushqimet që marim të paketuara, por ne nuk e dim kush i ka bërë. Kjo që bëjmë në etimologji është të gjejmë se si janë bërë këto, si janë ndërtuar, çfarë përbërës kuptimor kanë brenda dhe në gjuhë janë krijuar për herë të parë. Kjo është ajo tërheqje e madhe që ankohen akademikët e gjuhës dhe profesorët se po ndodh diçka në botën shqiptare, ka një lloj masivizimit etimologjisë dhe nuk ndjehen mirë sepse kjo shumicë njerëzish të cilën ata e quajnë një rrym, tashmë e quajnë një rrym, por nuk e ndajnë në emra të përveçëm, por në fakt është një soj si në një maraton që komentohet vetëm ai që zë vendin e parë ose vendin e dytë. Pra, në shkencë kanë të drejtë të marrin pjesë të gjithë, por komentohet gjithmonë ai që ka prurjen më të mirë. Kjo futja në një rrymë të gjithve, është që t'i quajmë të gjithë njësoj, në një nivel, t'i quajmë vulg shkencor, dhe të gjithë këta janë kështu. Por në fakt, gjërat kanë ndryshuar, sepse koha është gjykatësin i mirë dhe është një opinion i përgjithshëm popullor dhe kombëtar, në të cilin ka intelektual të shumët, të cilën e përkrajnë këtë dhe din të dalojnë ç'është e vërtet shkencore dhe ç'është etimologji popullore. Ne jemi inxhinierat. Nuk vjen e përbëra, vjen nga e thjeshta. Pra, gjuat me 2-3 rokje vjen nga një rokshje. Po një rokshja e gjuhës gege, e kësaj gjuhë nërm të madhërishme di, se duhet ta bëj ta kthej në folklor, kjo është baza e gjuhëve indo-europiane. Dhe i thot George von Hansi di 1854 në vajt, që gjua një rokse e gegnishtes, po t'i ngjerën e 200, thot ai, në fakt ajo është 385 fjalë një rokse janë ato, e bëjnë gjuhën e botës nga e para. Sot janë 385 fjalë një rokse, b-a, ba, d-a, ndaj, ose da. Të tila e bëjnë nga e para, e kryojnë, va, ja japim një rokse gjuhëve të perëndimit, edhe i marim 2 rokse, 3 rokse, 4 rokse. Ja jap tav, e marë tavolin, ja jap kre, kre, e marë krye ministrë, e marë kreshnik, e marë krijetar, e marë kreu kapitullit, e marë kresht, e marë kreshmali, e marë kreshnik. Nësa e thotë që fjala kre e Shqipe vjen nga kreshnik e slavishtë më bëjë. Puna ime shkencore është se unë nuk kam bërë shkencë, a kupton? Unë kam zbuluar metodologjinë se si të parët kanë krijuar fjalët. Nuk e kam bërë unë këtë shkencë, unë e kam zbuluar.
rende logik që kam zbuluar unë, janë me i fjalë që në mbi 90% të gjithë fjalëve bazike, është përdorur dia, dielli, drita me fjalë në fjalë ndërtim. Vetëm se këto emërtime të diellit të dritës janë në forma të ndryshme në kombe të ndryshme. Unë zbulova se si të lashtët kanë arritur me i fjalë të bëjnë fjalë formimin. Të gjitha fjalët janë formuar nga një fjali, nga një fjali. Për shembull delicioze, delicios, dielli që është, kandela, kandili. A kupton? Centila. Thoshja që en til. Që en til, që hyn diell. Hyn diell, hyn dritë me fjalë. Ose kandela, kandili. Kë an dili. Kë an është që hyn. Që hyn dili. Hyn dili, hyn drita për shkak. Ku ke kandili? Nuk hyn ke kandili. Po, te fjalë. Te fjalë, po, po. Kë an dili. Por se ka ka lidhje me veprimin ose me aktin e gjithë ose çfarë hyn kandili. Hyn dielli, hyn drita, a kupton? Ose themi dolce për shembull. Ti thon edhe romakët dulce i thosh në dal, dolce i thon italianët ose delicioze për shembull. A thot dolce e. Dolce e. Dielce e. Dielce është një. Është diell. Është e mrekullueshme si dielli. Ne themi shije që ndjejmë në gojë, është ëmbël themi. Dolce. Po ajo faktikisht ka i krahasim me diellin. Dielli është mbajtur si më i adhuruari me i fjalë për çdo gjë, a kupton? Në këtë situatë ku jemi sot, pikpyetja është: a është shkenc Akademia Albanologjike Shqiptare dhe çfarë kriterësh duhet përmbushësh që të jesh pjesë e saj? Të fillosh të merresh me shkencë dhe të harrosh disa fabula. Janë ca fabula të Ezopit, të cilat edhe 2500 vjet si janë krijuar na japin moralin. Nuk ka arsye të në shkoj mendje që në një ditë se fryet një bret koc dhe do të bëhet ka, e dim fabulë. Unë mendoj që ty ishtë në fushë të etimologjisë, nuk është aq lehtë. Janë fushat të cilat kërkojnë jo vetëm formim, po kërkojnë mbi të gjitha dhe siguri e cila nuk vjen se e dëshiron, po vjen si rezultat i kualifikimeve super shkencore. Ty ish në fusha dhe të gjesh cila është shqiptari, cila është e huazuar, çfarë shqiptarët kanë marrë apo kanë dhënë. Mua më duket që nuk mund ta bëj dot çdo njeri, qoftë dhe i kësaj fushë. Unë për vete nuk guxoj, megjithëse kam 50 vjet që kam mbaruar fakultetin e gjuhëve letërsisë. Unë pretendoj që kam një teori shkencore, që kam vepra shkencore dhe si asnjë tjetër, sepse të kërkosh një oponent shkencore, ta kërkosh me kaq ngulm sa e kërkoj unë, duhet të kesh bindjen që ti ke bërë vërtet vepër shkencore. Në qoftë se veprat e mia nuk do ishin shkencore, unë do kisha një, sigurisht një oponent. Atë luftë që ne e bëjmë duke parë këtë boshllëk të madh në Shqipëri dhe në institucionet akademike tona, ne kemi marrë përsipër rreth 100 veta, ku unë jam drejtori ekzekutiv i një institucioni akademik që quhet ajo, po alternative albanologjike shqiptare. Këtë që ende ne, unë jam drejtori ekzekutiv, Stefan Pimi president, Fred Balej sekretar, po s'ka rëndësi këto. Vetëm unë mund të kem mira është fjalë e madhe, po qindra artefakte që më vinë nga gjithë bota, në për Vatikan, në për Rom, në për Kanada, në për analet e enciklopedive gjermano, angleze, austro-ungareze, turke, stambole e tjerë. Janë pa fund që vinë. Edhe o kishin nevojë këto sot për të interpretuar, atë që thamë, dekodifikuar, transkriptuar. Atëherë kur do bëhen këto? Kush do bëj? Do bëj unë, jam profesionist. Unë jam një mbledh si dashamirë si vendit. Mbledh fakte, ça nga ata i bëj ça nga ato për të lidhur ditë lidh ngjarjet, por nuk e çoj dot në fund. Qendra Albanologjike Shqiptare nuk e ka dhënë asgjë Albanologjis. Vetëm e ka shitur me fjalë sikur atë e kanë bërë të huajt. Sikur neve të gjitha fjalët i kemi nga të huajt. Në një kohë që është ilirishtja baza. Është ilirishtja baza. Albanologjia zyrtare nuk është shkencë. Nuk është shkencë. Ajo është thjesht me i fjalë metodë krahasuese e fjalëve. Krahason një fjalë shqipe me një fjalë greke apo me një fjalë romake. Edhe për treguar me i fjalë afërsin midis popujve, që ja, kemi fjalë përbashkët. Njëkohësisht tregon edhe
si që i thonë këta tantë, që kjo nga nga Greqishtja, kjo nga Romakja. Në një kohë që të gjitha fjallet që është model, që frate, fratello, vërshnull, model dhe të thotë bodjel, ose që është djel, me fjallë, e shkëllqyre për sosë, ose djeli. Edhe fjallat djallë që i themin, ose sanë që i thonë anglezë, për shumë. Ka kuptimi djel, që është i mërë këvushëm si djel, dhe është një fjallë, që vlerësohet, nuk duhet hyjë në ato hollësi, sepse emisioni është në i shkurtër, a kupton? Po si, kuptojmë shumë qartë. Madje mund të theje me plot gojën që mund tjetë e vetëmja gjë që kemi kuptuar dherën tani. Por, a i ka marrë ndonjëherë në konsiderat Akademia e Studimeve Albanologjike gjithë këtë punë kolosale të etimologëve tanë? Asnjëherë dhe unë do ta kërkoj vazhdimisht dhe ajo që premtoj është se do ngre çadrën të Akademia e Shkencave për të kërkuar oponentë shkencore. Në asnjë vend të botës nuk ndodh që një studiues të bëj grevurie se nuk i bëjnë oponentë shkencore. Kjo do ndodhi në Shqipëri. Unë ruaj marrëdhënie diplomatike me institucionet publike shqiptare. I dua shumë, nuk më zgjidhemi kur, do luftojmë të bashkunojmë me ata, do vit dita do bashkunojmë. Po. Edhe ata kanë çuar ndonjëherë punime tuaja? Të gjitha më vërtet. Po, po dhjetra, po nuk flasim. Po dhjetra kërkesa dhe prapë nuk mërzitemi. 5 kongresa ndërkombëtare, shumëzoj nga 3-4 kërkesa për çdo kongres që duhet të vinë, edhe librat që uqojmë, edhe nuk vinë. Vinë nga i vinë kështu larg e larg, rinë në rjesht fundit. Unë jo kam dhënë atyre të gjithë për studime, jo kam dhënë librat. Shejt Mansaku ish me fjalë akademiku për gjuhën, ta shika dhe në pension për shumë. Në një farforme, a i ma ka pranuar. A i më tha që puna jote do dalim, më tha mu. Do dalim? Po nja 30, tha 20 vjetë pasit kemi ikur neve, tha. Aha. Sa vite kam talu dhe një? Sa t'jemi ne gjallë, tha nuk do t'lem, tha mu. Këshu më tha, tekstualisht. Dhe pse aty akademikët ose janë të paaft të bëjnë oponentë shkencore, ose kanë bërë të kundër të njësaj për të cilën kanë marrë tituj dhe janë paguar. Dhe nuk i kanë shërbyrë kombit shqiptar, i kanë shërbyer shkomtarizimit të shqiptarëve. Ku në çdo fund viti në Greqi bëhet bilanci 59 milionë eurove që shkojnë çdo vit në Shqipëri. Bëhet bilanc, ku t'ja le, ku i çove dhe çfarë punë të bën ata? Ata paguhen. Kështu që puna e tonë ato sipas jush ti dhe shkencorë që ja, i kanë marr kot. Pse? Po kot as kanë bërë asnjë punë me vlerë, çfarë kanë bërë? Ata thonë që shqipja vjen nga greqishtja, nga latinishtja, nga kjo, në një fjalë që shqipja ka formuar edhe greqishën, edhe latinishën i ka formuar. Kur shkut histori e Shqipërisi, në 1954, 1956, u shkut në Shqiptarë. Dhe shkut i që Serbi, fshatar, i parorganizuar, s'kishe terma, etjera. Kur shkut në mendryrën e Rusëve dhe të Bulgarëve, mas 1960, u shkut që Shqiptarë mësua nga Serbë. Shqiptarë morën fjallori nga Serbë. Tu ati që Shqiptarët, i lirët, dakët, thrakët, makedonësit, epirotët, qamët, e jatërshëm, para slave, i thonë vitin 2000, para trojës, 1200 para erëson, ne kemë dhejtë pa folu. Duhet vinin serbët, slavët, edhe a morëm atyre fjallën, pra edhimshme dhe. Këta e kanë thënë t'i e kanë thënë dhe a i s'pun të do ndryshet anit. Kur do bëjnë fjallonin të shqita, 1 milion, 2 milion euro, ta do thonë njëti gjemë bëjnë, se a i s'pun të kundështoj vetën, që ka shkutë të gjithë. Shpar të bërë ju? Do të apërënë një këtë? Leve me pashja do luft, me pabukti. Ne do luftojmë me pambuk me ato. Nuk zihemi me akademikët tanë, me vlezit tanë, nuk zihemi ne. Ne me pambuk, ne do mundojmë t'i bindim. Unë ndjej një distancim të tyre dhe një frik nga ajo që e vërtet shkencore që unë ofroj. Cilë është arsye e frikës ose kjo qëndrimi i tyre ndajush? Unë mendoj që kjo është shumë me thellë. Është e qëllimshme? Unë në fillim mendoja që do pranohesha, sepse zbulimet e mia janë logjike, janë të vërtetueshme, janë të sakta, edhe janë të kuptueshme nga të gjithë. Nuk prisja kur që unë të sulmosha për shkak të zbulimeve të mia. Mirë është ta kontrollojnë emocionin dhe ta mbështesin edhe mbi argumentin shkencor. Unë disa prej tyre i njoh. Disa prej tyre e kam pasur student. E kam bindje që nuk nisen për të thënë të pavërteta. Por duhet të mbështeten shkencërisht. Jo gjithmonë Akademia e Shkencave mund të të presë se shkon të shpije
një mendim i cili më shumë mund të jetë mendim popullor se sa është mendim i bazuar shkencor dhe që ka nevojë për të shoqëria shqiptare, shkenca shqiptare në përgjithësi. Ah, kjo shkenca shqiptare, por realisht seriozisht, këta të akademisë me çfarë merren? A kanë ndonjë botim, studim, qoftë ndonjë shkrim, a marrin do pak herë nga shkenca? Nëse ne duhet të flasim për Akademinë e Shkencave, mjafton të shikojmë numrin 1 të Akademisë Shkencave, kryetarin Akademisë Shkencave. Ai nuk ka asnjë libër që të quhet veprë shkencore e tij. Ai ka gati 35 vjet antari Akademisë Shkencave dhe tani kryetari saj dhe akoma nuk ka ngelur shtatzan për të lindur një ide shkencore. Ai është tërë. Po, profesor Skënderi akuzohet që nuk ka asnjë shkrim, bile e thonë që edhe në fushën matematike ka shumë pak, ndërsa në fushën albanologjike, po thuaj se nuk ka, ndërkohë që edhe shumë tjerë në sistemin akademik kanë shumë pak botime, ndërkohë që unë kam rreshtuar sot rreth 20 botime, krahas atyre gjeologjike të profesionit, 20, krahas atyre mjedisore, 20 tjera botime, plus edhe janë 10-15 libra që quhen këto libra akademik për mësimdhënie, janë 10 të tilla, kam edhe 20 për gjuhësinë, historinë. Ata thjesht me i fjalë thonë, që thot ai greku, kjo është drejtë. Që thot ai slavi, kjo është drejtë. Ata thjesht me i fjalë ngrejnë dorën në asgjë tjetër. Njerëz të respektueshëm, domethënë le të themi që çfarë do thot dikush e mbështesin, ulin kokën e pranojnë. Po, jo, ata janë të respektueshëm për rrogën, marrin parat. Oh. Para? Ka që thjesht? Pas një punë kërkimore? Ka që thjesht? Pra çdo kush mund të jetë një etimolog? Gjua shqipe i jep të drejtën gjithë qytetarit shqiptar me intuit që të bëj, sepse e ndihmon gjua, duke qenë gjua e natyrës, qofshi ti thua shiu, ai qytetari thjesht pa qenë albanolog, thotë ai shiu, e quhet shi. Dakor? Fleta, fër, quhet flet. Fëshfëshja, fëshfëshfësh, atëherë ka nevojë të jesh gjutari më thitu. Se si këto i kam kapur dhe vetë. Edhe i kap gjo njëri i zakonç. Po gurgullima që vëtë, ja bën ujë gurgurgurë. Edhe ujë kur kalon në 20 gurë, bëja ti pasë. Edhe ne e temi gurgullon ujë. Vjen nga pa. Veprim? Veprim, farinde. Vjen veprim pra. Që qofte i tuat i drerit, i tuat drerit, ja bën dër në për dek të pembe, dër. Pasaj vjen dri, dir në anglisht. Bëjton dre, ujë kuja bën ujë, që rike ena, ujë kuja bën ujë, ujë, ujë e kishim. Këtë tjeti që ja bën u, është un, u, i thot, i thise aji me zanore, i thise skuadrës, si gjatarë, u, ja ku jam e ti, u, pasje vjen un, pasje vjen unë, pasje vjen uno, pa është u, e Shqipës, më pasër, më thjesht, më katë. Si dhe janë dhe një pjesë fjallës që vinë nga zhurmat. Që vinë nga zhurmat? Zhurmat. I themi fërshfeshën, fërshfeshën, ajo kur ikën janë bëmë fërshfeshën, për kohet për shumë. Ose, për shumë, që bënë avioni, u të rrim, themi ne, u të rrin, u bënë, u me i thjallë, a kuptonë. Mi fjallë janë një pjesë fjallës, ose bje një ftua, ose një gullë që dartë, këtup, janë bëmë poshtë. Së mund të thush me i fjallë që ajo është për mërë nga djelë, ajo është në bazë zhurmës që bërë. Ka bërë skubie, si më bërë eftu e po të bine letëm, më bërë fërsh... Ose pau, pau... Po bine dërras, më bërë bam... Bam, bum, bombë, që thonë... Ose taka, tak, që kur ikën ja bërë... Ato janë fjallë që janë kryor nga zhurma, që bëjnë. Unë basi bëra katë zbulime që më erdhe nga lartë, që tashë i që rokën e 3, 2, 1, 20 vjetë anglisht dhe frëngjisht. Si formë vahije, si... Po, që si dushti. Unë e mbaj më në kohën, në vitet 2005, po, ta them fjala a, vjen a, vjen ha, vjen han, që hajt, vjen hani, që futen kafshë dhe njerëzi që plen gjumë, vjen hapje, hap gojën që të pish ilaqe, i themi ilaqe, i themi hapje, mi jep dy hapje, to gjyshe ime, mi jep dy hapa, mi jep dy hapje, i thonë ilaqe, mi jep një hapje se po mu qa koka, vjen hapje nga jo që hap gojën, vjen aperto, e Shqip, a Italishe, apet, vjen hapet porta. Kjo është fjala ati. Perl! Mos e lini të riu që të marë sapunin për djathë, është gjuna nga Zotë.